Po më zien koka, s'është as zinë Terezia, as gatimet, as lulishtja. Nuk e marrë vesh si do vej kjo punë. Inshallah po na del me sukses. E DJ Moritu, no DJ. O traft pika. Martin, të keqen vajtë, kam pesin gjera në kokë, nuk kam dhe oreksin të në të lutëm shumë lera. Qime qa sola? Qa më sola? Qesht të qashë, linje të jo qashë. Qa mërë buna lera, atë kam pesin gjera të shjaman. Te sola shamin e piqarit, unë do të avi flakën të dish. Êshtë, e kuptonë, në mes të dasmës është që kërcen që djek shamin. Qive qa shamin është, nuk është i këto plastike që pikojnë pik pik pik. Êshtë nga këto 2000 leqët që nga me mirë. Edhe i bleva të përdorme, se të kësha blet 3, bëte 5 jetë. Zoti madhë Martin, kam 800 gjera në kokë, e gjia e fundi që më duhet një si ty. E di shpirti, e di, prandaj erda të ta e gjithë cikletin. Me e këto një, e para, e dyta, në qofë se ka ditë që unë të dua më shumë, se kur, nëse të kam dashur ndonjëherë në jetën time, është vetëm sot. Po pse ç'ne? Sepse këtë që ti po bën, me surprizën që po i bën Sunshine-s, në fund dhe unë do jemi lirë për Jusufin. Dëgjoj, Martin. Kam përshtypjen që po i ngatron gjërat. Nuk besoj se Jusufi nuk është marrë me ty nga që Sunshine akoma available. Dhe kur të martojmë unë Sunshine-n, Jusufi prapë s'ka për të marrë me ty, mendoj unë se nuk i pëlqejnë feshkujt. Ça thua ti? Ama mësë të ardi, ku e diti? Po këtë me ndimimu? Po ku e diti, pare se të vindë e Sunshine-a mua, Jusufi s'mi ndanë dhe sytë. Masë e ka qi, duke që kështë. Erdi ajo futiturit mi disnesh, edhe pra ndaj jam shumë i lumë, duke që ti pa e merë, edhe po jam bëmë surpriz. Falem deri, rovë që për shamin, shumë falem deri. Ama shumë, ta shi do të bëndë i gjë tjetër. Ka marë, do të mësoj kërcimin që do bësh ke dasma. Do më mësosh kërcimin mua ti, nuk dua falem derit. Një gjo. Mos e bëj si kur pa e vjedhë nusën, se ju anë nga në pravishta këshu i bënë. Po mi më jashtë shu i me të më mësosh këtë kërcimua dhe shqipa, i do të mësosh ti. Do bëj qik, apo e bëm dasëm, kemi marrë gjitha të. Po i më në të lynjerit, më shqipa mua që më mëson të kërcimi këtu përqafuar, të shi Martin të lutem, ti i divet si kom të kojnë të qërë. E qa, pse kur shkojnë mësojnë kërcimi, nuk jam mësojnë profesoratë, kush jam mësojnë Po je katunar komplet. Jam katunar. Po solida ma. Jo si salsa. Solidi madje, 90 kg. Urdhro, çka kishe tash? Mi po ke. Po më mëso kërcimin, më mëso. Tash më thuaj zemra ulu këtu shpirt. Më mëso kërcimin, vazhdo. Çka këngë keni ju për shembull, që keni këngën më të dashur? Kush unë sum çajnën? Ti me sum çajnën. Kemi një shumë romantike, se mbajmë në disk ka qen. Ha? Është pak a shumë këshu. Kjo a liuqan me jelo të kam që qinjë u të jo. Zemra, kjo kënë tajlandese është apo shqiptare? Gjumë shqiptare, shqip. Shqip kjo? Kjo a liuqan me lotë kam që qinjë se se dotë. E shqipër që jetë kjo? Shqipër që jetë kjo? Shqipër që jetë kjo? Kjo a liuqan me jelo të kam që qinjë u të jo. Edhe pak a shumë këshu. Zemra, imagino të fusës në shtratë një bursi puna jote që bën këshu. Unë nuk e di ato femra qofshin, se unë si mashkull unë së të prek me dorë. Pikërisht. E gupto? Ta me thënë... Kjo është ideja, duha të jemi tilë që me shpit mos të prekin me dorë. Bravo, zemra, ta shi unë përflasë për kërcim ceremonial. Okej, që ka shkimi me ndonë ti të bëjmë ne? Tango! Po ta fut një mbrapë që në zirë, nusën me tango në aty sytë njëzve, ta shikoni ju. Zemra, jo tanga këshu. Po si? Tango! Tanga me onë fund? Jo, tangoja është. Me fustan, dhëndri me kostum. A, si nga këshulla kurisht do me thënë? Po, si nga kurisht. Okej, këtë me mëso, si ish ma shpjegoj pak. Imagino juve si jeni si kafsh, me kush e di si... Pse nga kurisht kërceni dasëm ju? Nga kurisht kërceni dasëm ju? Po si të shkon mëndja? Po jemi gjithë shok e shoqe, mo. Se shikon njeri, nusja shoko të si nusja ime. Si motra ime. Këtu ta pranoj. Urdhro. Si ish tangua ta shi ma shpjegoj pak. Tangua është kërcimi Në lashtësi, tangoja ka pasin përdorur midis një mashkulli dhe një femre. Është kërcim antik. Ndërsa në kohët moderne, bas shekullit, në 90, në shekullit 20, në Shqipëri ka arpak me vones, kërcejet më shumë pasion në përmjet dy meshkujve. Po kjo është modernja. Unë dua atë 4.000 vjetë para Krishtit, bur me grua, atë më mësë. Më të lashtën e mundshme. Pikrisht, atë bur me grua. Atë shqip, për shëmbull, jeti Sunshine-a, ose më Nuk je ti Sunshine-a, po bëj si kur. E që, a në shkrive, të shi. Mi, nese, oke. Si ishtë tangua? Të shi, njëti ti, unë jem Sunshine-a. Po. Qa bëj? E vedorën këtu i e. A me vedorën këtu.
Po jo kështu tash, këtu vedon kështu pra. Vedon, jeni aty pra, keni marrë tortën? Keni prerë tortën? Aty tak fillon muzika. Tan tan tan. Pafia vedon. Çeki. Të vim ti? Po e pra? Vej fort, me pasion, me pasion, shu paf, kape, kape, paf, kape, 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 paf, kape, kape, të rikem bështile ke vetja, paf, bravo, oh, Martin, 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 shu, Martin të vdisa, zbriqa, zbriqa. Ej, ignorant je? Je ignorant komplet. Ma, bëk shumë a këtu. Je ignorant. Pse jam ignorant? Po kjo është tango më zemër. Që shkjo tango këshumë, na vure këmbët në qafë. Zemra, unë jam i rëndë. A ka mundësi të lutem bëjmë atë pjesën antike, pa komplikime? Po, pra, po, unë jam antik, unë jam modern. Okej, unë do antiken, të lutem më mësë antike. Ta që, ashtu. E kape, e mbështollë, mbështile. Mbështollë. Fap! Hop! Fap! Kështu. Ta që, vëri dorën nga poshtimes. Nga poshtimes. Ti për dhëmba, bravo. Për këtë dhejtë pak? O, zemër. Si e këtë. Si e këtë dorën gjithë kallo. Nese, e fidove këtu të shi? Të shi do japësh tre copë. Do me thënë para, tre apa para. Pam, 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 dhe një rotullim në vënd, katër, pam. Hajta, fillim qik më këshu pritë. Ha, mre. Haj. Tre hapa para. Po, dhe pasaj një rotullim në vënd. Okej. Pam. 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 Po jo ti o kafsh me gjithë mua. Me gjithë mua. Edhe njerë. Edhe njerë. Një, dy, tre. Tre. Hapa. Pam. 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 E të rejtë nga në vetja të shi. Filove me këto të shi. E? Mi si mirë deri këtu. Po këshu është mo. Mirë, ha. Të shi. Filo të shi. Ha. Jo këshu, jo. Po këshu asore, sa shu s'ta kam besa. Do pëllëm. Filo me të rriqë, me të rriqë. Pam, mrapsh. Pam. Ndjetro. Pam. Pam. Hop. Pam. Pam. O, zotë. Shikon, nuk e vesh fare për muzikë. O, ti, zotri. Që nga i patësip, se ke marrë vesh do martojmë për dy orë. Nuk ke vesh fare për muzikë. Pse këthe është vetëm? Nuk e mësuar trisht qift. Edhe njërë të lutëm dëgjo, ma mësok shu pat qift. Dakor. Dhe vetëm pjesën e burit. Së në qana ta besi të dojtë. Jo, besi burat. Super balë. Urdra. Ti ta shikosh i ta burat. Je i këtu. Jem i këtu. Javë dorën këtu. Javë dorën këtu. Javë për këdhel. Puqi, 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 puqi. Jo, ti e pret. Unë jam pres. A, bravo. Ajo ta bëm puqi, puqi. Ajo ma bëm puqi, puqi, puqi. Po, edhe fillon pasaj. Haj. Hop, për këti. Prandi? Po. Haj. Pam. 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 Po je këtej mo, kafsh. Ha, okej, më falë njerë. Hajde këtej të shi, edhe du të marrë shantje. Jemi këshu? Ha, shu. Të shi fillojmë. Qa të bim të shi? Jepim indjetro, futit. Okej. Pam. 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 Po këse u dhe ti të shi? Ha, mirë, pam. Bravo. Të shi qa bim? Të shi vazhdojmë për para. Pam. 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 Me qëllon ajo mua, ha? Po! Po ta shi qa bëjmë? Pam! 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 Po, ta shi qa bëjmë? Ta shi qa bëjmë? Ha? Ta shi për qa dush zemra këtu nke? Ta shi rotulloj e sha, që i qëlloj unë besoj, ha? Po! Rotulloj një... O, pam! Jo, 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 shik... Hajde këtu, hajde këtu!